Nuk është as pak normale, po mbetet për tu certifikuar ajo që thotë Zoti Meta. Kush duhet ta certifikojë është pyetja? Institucionet që merren me çështjet e telefonave. Që janë shërbimet. Që janë shërbimet, dhe normalisht nëse ai ka një, po themi, një vlerësim të tillë, praktikisht duhet ta çojë për ndjekje penale. Faktin. Faktin që zbuluar kush e përgjigj. Që telefonat se nuk është normale. Sigurisht ka ndodhur ngjarje të ngjashme edhe në vende, po themi, shumë më të zhvilluara se sa Shqipëria, nga pikpamja e politikave të sigurisë dhe instrumenteve të sigurisë. Skandali i famshëm për shembull i përgjimeve në Berlin, pra kanë ndodhur futi në një lloj konflikti të bashkuara me Gjermaninë. Për plasje diplomatike, por që pastaj prapë janë zgjidhur. Por që normalisht nëse kjo është e vërtetë, duhet që Meta të vërë në lëvizje mekanizmin e kallëzimit, pra dhe të zbulimit të çështjes. Sepse mund mos jetë edhe e vërtetë, mund të jetë një gjë që në fakt e thot për të justifikuar një rast bisede që për mua nuk ishte pse të rezervoj, sepse bëj fjalë për një çështje politike të rëndësishme apo jo. Pse do duhej që të mos fliste me Zotin Ruçi në telefon? Nëse dhe telefoni përgjohej, ajo nuk ishte muhabet droge, ishte muhabet një çështje të rëndësishme politike dhe edhe sikur të përgjohej telefoni, çfarë të keqe do të kishte, pra të bisedoj për një çështje të... Për një vendim që Zoti Meta do ta merrte. Zgjedhje vendore dhe me ndërmarrjen për të pastaj për të vepruar në një mënyrë jo kushtetuese, antikushtetuese bile, siç edhe u verifikua më pas edhe nga vlerësimi që bëri Komisioni Venecias, kur... Pra po thuaj që në qofse vërtet përgjohet, përbën një skandal dhe duhet të verifikuar. Përbën një skandal, por fakti që ai thotë që unë rezervova të flisa, sepse më përgjohet telefoni për një qështje e cila është një qështje fare, po themi, legale në fund fundit, apo qëfar të keqe ka.